Zgjedhjet e 25 prilli do të zhvillohen në kushtet e pandemisë. Gjithë shqiptarët që do u drejtohen qendrave të votimit këtë të diel do duhet të zbatojnë protokollin lidhur me masat anti-Covid, publikuar nga Instituti i Shëndetit Publik. Në këtë protokoll janë përcaktuar masat si për votuesit ashtu edhe për komisionerët në përqendrat e votimit dhe vëzhguesit në mbarvendin. Pika më e rëndësishme e këtij protokolli është që çdo qytetar i infektuar me COVID më datë 25 prill ose që ka shfaqur simptoma të koronavirusit do duhet të qëndrojë i karantinuar në banesë. Qëndroni në shtëpi nëse keni ethe simptoma të frymarrjes ose kur mendoni se jeni sëmurë, thekson ISHP. Sallat ku do të kryhet procesi votimi të rekomandojnë të jenë në katin e parë të çdo ndërtese, të cilat duhet të jenë me dritare për ajrosja. Në çdo qendër votimi nuk do të lejohet prania e më shumë votuesve sesa numri i dhomave të fsheta për votim, plus 2 persona që do të kryejnë procesin e regjistrimit. Dhomat e fsheta duhet të ruajnë distancën prej 1.5 metrash, këtë distancë duhet të mbajnë me njëri tjetrin edhe antarët e komisionit si dhe vëzhguesit. Kutit e votimit duhet të vendosen 2 metra larg nga vetë qëndrimi i antarëve të komisionit. Në hyrjet e qendrave të votimit do të gjeni një person, i cili do t'ju kontrollojë nëse keni maskë. Përgjegjësia e tij është që t'ju shpjegojë mënyrën e hyrjes si dhe kufizimin e lëvizjeve të panevojshme në qendrën e votimit. Përpara këtyre ambienteve nuk do të lejohen grumbullimet dhe votuesit duhet të mbajnë distancën 1.5 metra nga njëri tjetri. Përpara se të hyjnë në godinë, duhet të dezinfektojnë si fillim duart. Po kështu antarët e komisionit të qendrave të votimit do duhet të plotësojnë një formular ve deklarimi se nuk kanë shenja të Covidit.